Akademia e Shkencave Arteve të Republikës Kosovës për këtë fundvit ka përzgjedh figurën e Labit. Urime. Urime, urime. Labit, Opop Labit, moderatorit. Organizata jonë ka vendos sivjet me u marrë me Dafina Zeqirin, është, po menoj, jetike me u marrë me ta, m'ia gjetë çikës zhanrin. U met pa zhanër, u met shumë keq, tani me u marrë me punë tjera. Zotëri Azemi, pse Valdrinin, kur ai vetë është kreator mode? Se po n'erdh. Bash e takova një ditë te ju te krediti, se m'u dashke një kredi e shpejt me marrë, një boshpumë diçka me ia ndrru sot u bo rahat boshpumë pe kerrit. E takova atë Valdrinin, kur ma dha dorën besom i mërdhita, a din bash si m'ia dhon dorën një xhenazës m'u dok. Edhe vendosëm që me marrë një iniciativë, edhe me vesh, me pucit Valdrinin, me t'ia vesh danet, a din, ngushta kështu për fundri, çorapt leshta, M'ia vesh pantollat e somotit, rrypin m'ia pucit mirë, një bundë, shallin veç sytë m'ia lon.